Me mbylljen e aeroportit të Kabulit, përpjekjet e afganëve që kanë frikë nga hakmarrjet talebane janë zhvendosur në kufi tokësor me Iranin, Pakistanin dhe shtetet e Azisë Qendrore. Mira njerëz gjithashtu u dyndën në pikën e kalimit kufitar, Islem Kala, midis Afganistanit dhe Iranit. Afganët përshkrojnë kilometra të tëra në shkretë të tjirë me shpresën për një jetë të re. Më shumë se 123.000 persona u evakua nga Kabuli në transportin ajror të drejtuar nga shtetet e bashkuara, pasi talebanët pushtuan qytetin në mes të gushtit, por 10.000 afganë në rrezik mbetën prapa. Ndërkohë kanë mbetur pa kohë nga formimi i qeverisë së re të Afganistanit, pasi SBA tërhoqi forcat e fundit nga Kabuli. Qeveria do të marë formë në ditet në vijim, tha Anas Hakani, një udhëheqës i lartë taleban për Al Jazeera. Ai shtoi se është ende herët për të thënë se kush do të jetë pjesë e kabinetit të ri. Ne kemi mbuluar rreth 90 deri në 95% dhe do të njoftojmë rezultatin përfundimtar në ditet në vijim, theksoi ai. Në qeverinë e re, talebanët në Afganistan angazhohen se do të përfshijnë edhe gratë. Një lajm të tillë e ka dhënë për BBC një zëdhënës i grupit ekstremist. A e tha se gratë dhe pakicat etnike do të mund të jenë pjesë e qeverisë, pavarësisht se jo në poste drejtuese. Grupi ekstremist njihet për trajtimin diskriminues ndaj grave dhe vajzave, ndaj edhe deklarata e zëdhënësit për prestigjiozën britanike është surprizë.